Politikanja estoneze Kaja Kallas do ta zëvendësojë spanjollin Josep Borrell në postin më të rëndësishëm diplomatik të Bashkimit Evropian. Për emrimin e saj si përfaqësuese e re e lartë për politikë të jashtme dhe siguri, liderët e BE-s u patën pajtuar në samitin e javës së kaluar, kur u pat vendosur që Ursula von der Leyen ta marrë edhe një mandat si president e Komisionit Evropian e që Antonio Costa të jetë presidenti i Këshillit Evropian. Në kuadër të detyrës së re, Kallasi pritet që ta udhëhesh dialogun e nivelet më të lartë politik midis Kosovës së Serbisë, siç bëri Borrelli. Ajo pritet që ta emëroj edhe një emisar të posaçëm evropian për dialogun, pasi mandati i Miroslav Lajçakut s'ka dhënë në janar të vitit të ardhshëm. Pas shpalljes e vendimit të liderëve të BE-s, Kallasi u tha gazetarëve se do të jenë një ekip i madh. Besimi juaj do të thotë shumë për mua. Ne duhet të vazhdojmë të punojmë së bashku për të siguruar që Evropa të jetë një partner efektiv global dhe që qytetarët tanë të mbeten të lirë dhe të sigurt. Kallasi në të shkuarën është shprehur pro integrimit evropian të Kosovës dhe ka theksuar gjithashtu nevojën e përmirësimit të marrëdhënieve me Serbinë, duke vlerësuar se një Ballkan perëndimor i sigurt është në interesin e gjithë Evropës. Si pjesë të ekipit të ri, von der Leyen e propozoi të martën kandidatën slovene Marta Kos për komisionere të re evropiane për zgjerim në vend të zyrtarit kontrovers nga Hungaria, Oliver Varhelyi, që në disa raste pati kritikuar Kosovën për veprimet të njanshme dhe të pa koordinuara. Si kandidatën nga një shtet e ish Jugoslavis, Kos pritet që të përqendrohet në çështjet e Ballkanit perëndimor. Ajo më herët ka qenë ambasadore Slovenisë në Gjermani dhe në Zvicër. Ka qenë në kryetare e Levizjes Liberale për Liri, udhëheqën nga kryeministri Robert Golob. Më 2022, ajo pati kandiduar për presidentet të Slovenisë, por së shtërheqën nga fushata. Kandidatët për komisioner do të nështrojnë seancave dëgjimore në komisionet e Parlamentit Evropian javët të vijim. Ata do të duhej të merrnin dritën e gjelbër nga eurodeputetët për të zgjedhur në këto pozita. Von der Leyen tha se beson që i tërë procesi do të përmbyllet deri në fund të muajit tetor në mënyrë që komisioni i ri të marrë mandatin nga 1 nëntori si vjetme.